Sa përqind të GDP-s jep bujqësia dhe sa përqind të buxhetit merr ajo? Tani në përgjithësi bujqësia është një degë që ka dhënë kontribut vazhdimisht tek GDP-a, tek prodhimi i brendshëm bruto, dhe kontributi që ka dhënë ka qenë në fakt një kontribut i qëndrueshëm. Edhe sot ne mund të vlerësojmë që kontributi i bujqësisë shkon nga 18 deri në 20% dhe angazhon gjithmonë një forcë pune të konsiderueshme. Dhe forca e punës që është angazhuar në bujqësi në këto të paktën 3-4 vitet e fundit, llogaritet të jetë midis 35 dhe 37% e forcave të punës që punojnë sot në Republikën e Shqipërisë. Ndërkohë buxheti i Ministrisë së Bujqësisë është një buxhet i cili konsideron jo vetëm ato që janë mbajtësit e gjithë sistemit, në kuptimin gjithë agjensitë dhe vetë ministrinë, por dhe programet që ministria ka, programet që mbështesin fermerin, dhe për këtë vit ne kemi një rritje të buxhetit për rreth gati 20%, ku vëmendje të madhe marrin programet e mbështetjes dhe merret edhe reforma e veterinarisë ose reforma ose vendosja e autoritetit të kontrollit veterinar dhe mbrojtjes së bimëve në territor, e cila padyshim është një reformë që i shërben edhe më shumë cilësisë së produkteve, po i shërben dhe fermerit, sepse të tilla reforma natyrisht që lehtëson xhepin e një fermeri, sidomos të një blegtori, dhe llogaritet që nga këto masa që janë marrë në fushën e blegtorisë, lehtësimi i xhepave të blegtorëve tan të bërë rreth 3.6 milion dollar. Në momentin kur vendos matrikullimi falas, vaksinimi falas edhe ndjekja e së mundshmërisë falas për fermën e për kopenë themelore që ne kemi këtu në vendin tonë ose tufën e gjithë gjallë që ne kemi në Republikën e Shqipërisë. Përveç kësaj marrin vend ca incentiva tjera fermerët tan, incentiva që lidhen me skemat kombëtare. Dhe skemat kombëtare janë skema që nisin çdo vit dhe për çdo vit kanë një lloj shtrirje sipas asaj që ne e quajmë sektor strategjik, dhe për të cilët bëjnë studime paraprake nga Ministria e Bujqësisë dhe këto skema aplikohen, duke i bërë thirrje fermerëve të aplikojnë në skemë. Ministria harton planin, krijon edhe fondin dhe natyrisht zbatimin e fondit të bën një agjenci që është e pavarur nga politika, nga politikë bërja që është ministria, që është AZBR-ja ose Agjencia e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural. Por, për hisën të vërtetës, zonja ministre, gjatë kohë së fushatave elektorale, ne kemi parë shpesh politikale temi të dyja kaheve, nuk po flas vetëm për qeverinë aktuale, që shkojnë në përfshatra, flasin për nevojën e subvencioneve e të tjera. Ndërka, qeveria juaj së fundi ka bërë edhe premtimin për karburant falas. Është kjo një premtim e efekt elektoral? Unë në fakt kam një qëndrim, qëndrimin tim, po në këtë rast nuk është vetëm imi sepse shikoj gjithë historikun se si ka ardhur ky premtim. Kam pasur fatin që për disa kohë si kisha qenë e ulur te Komisioni Parlamentar i Ekonomisë dhe Financave dhe e kam ndjekur që atje gjithë mundësi të re që erdhi. Nuk ishte të bënte me fushatën elektorale, sepse në kohë që diskutoi kishte nevojë për një studim vizibiliteti dhe fati i madh ishte që Ministria e Bujqësisë, e drejtuar nga zoti Çulçi në atë kohë, këtë studim vizibiliteti e bëri në bashkëpunim me Universitetin Bujqësor të Tiranës, disa nga profesorët e ekonomisë agrare të agronomisë, por dhe ato që merren me informatikë ose me ngritjen e algoritmeve dhe aplikimeve në programimeve për gjithë zgjedhjet që bëheshin, ishin pjesë e një grupi që bëri këtë studim vizibiliteti, duke marrë në konsiderat e para që firma shqiptare është madhësisë vogël, e dyta që firma shqiptare është e copëzuar, është me parcela të vogla, dhe e treta që ne kemi një eksperiencë kulturash e cila po kultivarët po përmirësohen, po eksperiencat kanë tendencën e vetë, të themi themelore, që kështu duhet të zgjidhni midis madhësisë së fermës, ndarjes me copa dhe kulturave që ato kishin. Ato marrin para, marrin suport, marrin mbështetje, si do që ta quajmë ne, marrin naft falas, atë në funditës ato marrin naft falas, në bazë të nivelit të mekanizimi që duhet ketë kultura që ato kanë bjellë. Ato duhet të deklarojnë çfarë kulture kanë bjellë dhe do të mbjellin në pranverë, dhe kjo kulturë që ato mbjellin, si pas studimit të fizibilitetit, ka një ngarkesë me mjete të mekanizuara dhe këto ka nevojë për naft. Dhe kjo naft i jepet falas fermerit. Pra, po të themi, në 100 litra naft që duhet të ketë një fermer, 54 litra i merr falas falësaj skeme.